Drejtoresha ekzekutive e Komitetit të Helsinkut kut në Maqedoni për të drejtat e njeriut Urania Pirovska në një intervistë për portalin Balkan Site adresoi kritikat deri te kryeministri Zoran Zaev për shkak që sipas saj ai ka dëshpëruar qytetarët. Ajo me akcent të veçantë potencoi se rastin e Nikola Gruevski, në cilën vlerëson se ai nuk ka ikur, por është lëshuar që të shkon në Hungari. Qytetarët nuk dëshirojnë të dëgjojnë më se kryeministri i ka kuptuar. Ata presin që kryeministri të udhëheqë qeverinë me përgjegjësi dhe të kërkon llogari, përgjegjësi dhe transparencë ndaj ministrave të tij. Në rast si ky, të aratisjes së Gruevskit, që është skandalos, duhet të kishte dorëheqje së pari nga ministri i punëve të brendshme. Me këtë rast qeveria e humbi shansin e saj të fundit që të ju tregojë qytetarëve se ajo me të vërtetë dëshiron të bën ndryshime në Maqedoni, deklaroi Urania Pirovska.